Rashbulli ka qenë dalesa e radhës e kandidatës së Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit Grita Duma, e cila përfitoi nga rasti të njëjtë dhe me shqetësimet e banorëve të kësaj zone. Duma tha se hapja e vendeve të reja të punës do të jetë prioriteti i Bashkisë së Re të Durrësit. Po kemë ja pa punë s'ke ku shkon. Ne kemi hall punën. Imi bu pishmërim se kemi marrë ne këtu. Nga rruga futet makina, prishet makina. Vim për punë, punë s'ka. Punësimi është problem në gjithë rajonin e Durrësit, në gjithë këtë pllajën e Durrësit. Edhe në fakt është gangrena dhe themra akilit për shëzitën e shumë probleme. Motivimi punësimit do jetë numër një. Do gjejmë gjitha mënyrat, bashkëpunim me biznesin. Duma në këtë takim shoqëroi edhe nga deputeti i Partisë Republikane Agron Duka, i cili u kërkoi banorëve që më 21 qershor me votë të lirë ata t'i rikthejnë Durrësit dinitetin. Kundërshtari vet politik i ka dhënë provat që lidh me një grup njerëzish. Edhe nuk është hapas në Durrës, jo, po gjithë qyteti i Durrësit e shef Vangjushin të bllokuar. Me rrethin e vetë qëqëror, si janë asocialista si demokratë, po janë dakist. Që të rëngohemi gjithë që si jemi, ti jam i vodhë për të mirën tonë, për të mirën e kanë më vetë tonë, edhe të fitojmë. Kandidatja opozitës për Bashkinë e Durrësit zhvilloi gjithashtu një takim me anëtarët e shoqatës së invalidëve, ndërsa kryefjalë e takimit ishte strehimi. Problemet me strehimin janë me disa nivele në qytet. Ju të ndjeni drejtësi dhe të trajtoheni me prioritet. Dhe shtëpia duhet të shkojë atë që ka nevojë. Unë mendoj që bashkë do ta kthejmë te qytet, edhe në nder të memorisë tuaj, edhe në nder të atyre vlerave që kurse si nuk duhen zhduk, duka që qytetarët u vinë.